Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar këtu në edicionin e lajmeve kryesorë në Televizionin Opinion. Kryetari I Komunës së Prizrenit, profesor Dr. Ramadan Muja, uron qytetarët e besimit ortodoks. Tre personave u caktohet masa para burgimit në afat për një muaj, për shkak të dyshimit të bazuar se në bashkëkryerje kanë kryer veprën penale të vrasjes së rënd. Asambleistja Drita Milaku kërkon nga kryetari I komunës që të gjejë lokacion të përshtatshëm për vendosjen e vrapuesës së Prizrenit, sipas vendimit të kuvendit komunal. Rektori Universitetit Ukshin Hoti në Prizren ka pritur në një vizit komandantin e këforit turk në Prizren, me të cilin janë dekurduar për vazhdimin e bashkëpunimit në mes të UPZ-s dhe këforit turk në Prizren. Rektori Universitetit Ukshin Hoti në Prizren, profesor Dr. Ram Vataj, të martën ka pritur një vizit komandantin e këforit turk në Prizren, Omer Faruk Demirgjoglu. Tem bosht e takimit ishte vazhdimi bashkëpunimit në mes të UPZ-s dhe këforit turk në Prizren. Në njoftimin e zyrës për informim të Universitetit të Prizrenit, thuhet se rektori Vataj e falenderoj atë për mbështetjen e gjertanishme të Universitetit nga këforit turk, nga Universitetet Turke, por edhe nga shteti turk në përgjësi. Ai po ashtu e njoftoi komandantin se në vizionin e ti prioritet e ka bashkëpunimin edhe me shtetin turk, duke marë parasysh raportit e shkëlqyera në mes të dy vendeve dhe duke marë parasysh që në Universitetin e Prizrenit ekziston departamenti në gjuhën turke. Rektori Vataj theksoi se do të mbështes hapjen edhe të drejtimeve të reja në gjuhën turke nëse vlerësohet se ka kuadër akademik për katës të kualifikuar. Komandanti I këforit turk e përgëzoi rektorin Vataj për punën e ti si rektori UPZ-s dhe për gatishmërinë për të mbështetur komunitetin turk përmes hapjes së drejtimeve në këtë gjuhë në Universitetin e Prizrenit. Ai e siguroi rektorin Vataj se do të mbështesin universitetin në të ardhmen si deri më tani. Vlen të theksohet se këfori ka ndihmuar UPZ-n përmes hapjes një biblioteke dhe pajisjen me të gjithë inventarin përkatës dhe me një fond të caktuar të librave. Asambleistja Lëvizjes Vetëvendosje Drita Milaku ka kërkuar nga kryetari I Komunës së Prizrenit që të jetësoj vendimin e datës 19/9/2013 të kuvendit komunal për punimin dhe vendosjen e statujës së vrapuesës së Prizrenit. Ky vendim, thot Milaku, e obligon mujen që të gjenë lokacion të përshtatshëm për vendosjen e saj. Antarja kuvendit komunal Drita Milaku përmes një reagimi shpërndar medjave kërkon nga I pari I komunës që t'i respektoj vendimet e kuvendit komunal. Drita Milaku thot se si duket Ramadan Muja nuk e njeh kuvendin komunal të Prizrenit, përpos që nuk merr pjesë në mbledhjet e asamblesa I nuk I zbaton as vendimet e saj. Vendimi I datës 19/9/2013 për punimin dhe vendosjen e statujës së vrapuesës së Prizrenit e obligon mujen që të gjej lokacion të përshtatshëm për vendosjen e saj. Kaluan mbi një vit e gjysmë dhe ky vendim nuk po përfillet. Motej Milaku thot, po t'i analizojmë vendimet e marra në këtë periudhë kohore nga kjo qeverisje, do të vërejmë se vetëm brenda 2 muajve të kësaj periudhe, pra shtator-tetor, zotri Ramadan Muja ka lëshuar mbi 100 vendime, të cilat kryesisht kishin të bënin me joshjen e qytetarëve dhe përfitimet e militantëve partijak. E njëjta praktikë është përdorur në maj të vitit 2014 gjatë fushatës së zgjedhjeve nacionale. Kjo do të thotë që në mënyrë indirekte dhe direkte ai ka bler votat me këto vendime. Se Ramadan Muja nuk I përfill vendimet e asamblesë, tregon vendimi I lëshuar më datë 23/5/2013, vendim ky I cili ka të bëjë me ngritjen e shtatorës Adem Jashari, për të cilën gjë as nuk është diskutuar e as realizuar nga Ramadan Muja. Kjo qeverisje thirrët në emër të dëshmorëve të cilët kanë sakrifikuar jetën për lirinë e vendit e në anën tjetër përfitojnë nga këta dëshmorë, siç e kemi rastin e dhimbshëm të keshpërdorimit të njohur të javës Remzi Ademaj. Kësaj qeverisje nuk u mjafton vetëm vjedhja në emër të dëshmorëve, këta vjedhin edhe në emër të projekteve madhore dhe kombëtare siç është rasti I rrugës Prizren-Tetov. Në vendimin e asamblesë së datës 21/2/2013 për ndarjen e mjeteve për studimin e fizibilitetit me qëllim të ndërtimit të kësaj rruge, po bëhen 2 vite dhe 70.000 euro të ndara për këtë projekt nuk dihen se ku janë avulluar. E për këto para duhet jap llogari kjo qeverisje, thuhet në fund të reagimit të asambleistës së Lëvizjes Vetëvendosje në kuvendin komunal në Prizren, Drita Milaku.
Gjyqtari I procedurës për Aprakën në departamentin për krime të rënda në gjykatën themelore të Prizrenit ka vendosur që të pandehurve Intriz Boka, Remzi Boka dhe Gjavit Boka nga fshati I Grejshefs, komuna e Suarekës, të ju caktohet masa e paraburgimit për shkak të dyshimit të bazuar se në bashkëkryerje kanë kryer veprën penale të vrasjes së rënd. Të pandehurve Idris Boka, Remzi Boka dhe Gjavit Boka nga fshati Grejshefs, komuna Suarekës në gjykatën themelore në Prizren, u saktuar masa paraburgimit për shkak të dyshimit të bazuar se në bashkëkryerje kanë kryer vepër penale të vrasjes së rënd. Në njoftimin shpërndar mediave të gjykatës themelore në Prizren, thuhet se të pandehurit do të mbahen në paraburgim në kozgjatje për një muaj, që do t'ju llogaritet prej datës 3 janar 2015. Në njoftim thuhet se gjyqtari procedurës paraprake miratoi kërkesën e prokurorisë themelore të Prizrenit e cila kërkoi mbajtjen në paraburgim të pandehurve. Të pandehurit dyshohen për shkelje të kodit penal. Ata me datën 3 janar rreth orës 15:30 minuta në grykën e Caralevës, në rrugën e fshatit Grejshefs, komuna e Suarekës, në afërsi të lokalit Qarri, për shkak të mosmarrveshjeve dhe ngatresave familjare me të dëmtuarit, me dashje me armë zjarrie privojnë nga jeta viktimën Flamur Boka. Në vazhdim të njoftimit të gjykatës themelore thuhet se pas takimit tek varrezat e dëshmorëve të kombit të pandehurit posa vërin të dëmtuarit, të cilit ishin në grup, I pandehuri Azem Boka, I cili gjendet në arati, me armë zjarri gjua në drejtim të tyre, me që raste plagos rënd viktimën Flamur Boka, I cilin nga plagët e mara në rrug për në emergjencë ndëron jetë. Policia e Kosovës ka konfiskuar disa fishek armë dhe një thik me dorës në fshatin Landovic të Prizrenit. Një rast tjetër është raportimi I deponimit nga një femër të 50 eurove të falsifikuara. Policia e Kosovës ka konfiskuar disa fishek arme dhe një thik me dorës në fshatin Landovic të Prizrenit. Konfiskimi I tyre është bërë në shtëpinë një të dyshuarit të këtij fshati. Në njoftimin e policisë thuhet se shtëpia të dyshuarit është bastisur me urdhër të prokurorit. Gjatë një kontrolli të dyshuarit janë gjetur dhe konfiskuar një fishek I kalibrit të panjohur, 194 gëzhoja të kalibrit të panjohur dhe 4 këllëf të armës së shkurtër dhe një thik me dorës, thuhet në njoftim. Gjithashtu njoftohet se një femër ka deponuar 50 euro të falsifikuar në bank. Rasti është lajmëruar nga punëtorja e bankës në Prizren. Ankuesja femër, punëtore në një bank ka raportuar se një e dyshuar femër ka deponuar një kartë monedh prej 50 euro që dyshohet të jetë e falsifikuar. Raporton policia e Kosovës. Me urdhër të prokurorit, monedha dyshuar është konfiskuar, ndërsa rasti shkon në procedurë të rregullt, thuhet në njoftim. Me rastin e festës ortodokse të këshëndelave, kryetari I komunës së Prizrenit, profesor Dr. Ramadan Muja, uron të gjithë qytetarët e besimit ortodoks të komunës së Prizrenit. Qytetarët e besimit ortodoks I uron edhe departamenti I lajmeve në televizionin Opinion. Do të vazhdojmë informacionet nga Kosova dhe rajoni. Qeveria Republikës së Kosovës e ka njoftuar dje zyrtarisht Bashkimin Evropian në lidhje me vazhdimin e ndërhyrjeve ilegale të Serbisë në Kosovë. Serbia po vazhdon të shkel marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me ndërhyrjet e saj ilegale në Kosovë. Për këtë qeveria e Kosovës I ka dërguar një njoftim Bashkimit Evropian për të njoftuar edhe zyrtarisht për ndërhyrjet ilegale me vendimin e fundit për vazhdimin e strukturave paralele në komunën e Shtërpës, duke emëruar kryetarin ilegal të komunës së Shtërpës, I cili një herë është edhe kryetari zgjedhur I kësaj komune. Sipas një njoftimi të dërguar nga zyra e kryeministrit të Kosovës, thuhet se në shkresën që ministra për dialogun e Dita Tahiri ja ka drejtuar Bashkimit Evropian, përkatësisht Fernando Gentilini, ajo ka kërkuar që BE-ja të ndërmarrë të gjitha masat për të ndaluar Serbinë që të ndërhyjë me strukturat paralele në Kosovë, duke potencuar se Serbia po vazhdon të shkel marrëveshjen e Brukselit për normalizimin e marrëdhënieve në mes të dy shteteve, Kosovës edhe Serbisë, me garanca të BE-s duke krijuar trupa ilegal të Serbisë në Republikën e Kosovës. Me këtë rast ministra Tahiri ka ritheksuar se Serbia ka vazhduar të mbajë strukturat paralele edhe në 4 komunat veriore dhe për të cilat qeveria e Kosovës e ka njoftuar në vazhdimsi Bashkimin Evropian, përfshirë edhe në raportin për gjendje në implementimin e marrëveshjeve të Brukselit të dërguar në BE në 8 orë 2014.
Në këtë shtesë, Tahiri përsëri ka përshkruar situatën destruktive në këto komuna. Më parë në vitin 2014, qeveria e Serbisë kishte miratuar vendimin sipas të cilët Aleksandar Spiriç do të kryejë përkohësisht detyrën sekretari të ashtu quajtës trup I përkohshëm I kuvendit komunal të Mitrovicës dhe antar I këtij grupi janë emëruar Dragisha Vlashković, Dragan Radisa Vljević dhe Ninislav Gjeriç. Për komunën e Zveçanit, kryetari I këtij organi të paligjshëm është emëruar Vučina Janković. I cili është zgjedhur kryetari I komunës së Zveçanit në zgjedhjet lokale të Republikës së Kosovës më 3 nëntor 2013 dhe antar Dragan Nedeljković, Ivan Totosijević, Siniša Milosav Vljević, Milivoje Galjak dhe Miodrag Acic. Në vitin 2013, qeveria Serbisë ka emëruar sekretar të këtij organi ilegal për komunën e Leposavićit Dragan Jablanovićin, I cili është zgjedhur kryetari I komunës së Leposavićit në zgjedhjet lokale të Republikës së Kosovës më 3 nëntor 2013, ndërsa për antar kanë emëruar Dobrijov Djurjević, Zoran Todić, Mark Kuzmanović dhe Radosh Mihaljović. Për komunën e Zubin Potokut, kryetar të këtij organi të paligjshëm është emëruar Stefan Vulović, I cili është zgjedhur kryetari I komunës së Zubin Potokut në zgjedhjet lokale të Republikës së Kosovës më 3 nëntor 2013 dhe antar Nemanja Jakšić, Dragiša Jovanović, Bojan Perović dhe Latinka Udvić, ka thënë ajo në letrën dërguar Gentilinit. Qeveria e Kosovës konsideron se këto veprime të Serbisë janë thelbësisht destruktive dhe të cilat kanë për qëllim përmbysjen e arritjeve të shumta nga procesi I dialogut të Brukselit për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore mes Kosovës dhe Serbisë dhe cënojnë paqen dhe stabilitetin në rajon. Ndërhyrjet ilegale të Serbisë në Kosovë përherë kanë qenë veprime negative dhe kanë krijuar tensionime dhe destabilizim. Këto veprime nuk janë në përputhje me frymën e BE-s për fshinjësi të mirë dhe stabilitet rajonal. Përkundrazi janë akte dëshpërimi kur tentohet të pengohet legitimiteti demokratik dhe puna e kryetarëve komunal të zgjedhur në mënyrë të rregullt në bazë të kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës, thuhet në njoftimin e qeverisë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës do t'i futet procesit zgjedhor brenda kësaj partie. Lajmin e ka konfirmuar për IDEX Online këshilltari I liderit të AK-s Ramush Haradinaj, Avni Arifi. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës do t'i futet procesi zgjedhor brenda kësaj partie, kështu pritet të vendosë kryesia AK-s në mbledhjen e radhës e parapar të mbahet të ejtën dhe do t'i sugjeroj këshillit drejtues shpalljen e zgjedhjeve të brendshme partijake. Lajmin e ka këshilltari I liderit të AK-s Ramush Haradinaj, Avni Arifi. AK-ja do të mblidhet të ejtën dhe do të mund të konfirmojë se do të diskutohet për këtë çështje. Për detajet e tjera do t'ju informojmë të ejtën, I ka thënë Arifi portalit. Në agjendën e mbledhjes të së ejtës kryesisë të kësaj partie, pika e dytë e rendit të ditës parashihet të jetë kërkesa zyrtare konform statusit të AK-s për këshillin drejtues të AK-s për shpalljen e zgjedhjeve të përgjithshme në AK. Ende nuk dihet nëse do të ketë tjetër konkurrent për të parin AK-s për të sfiduar liderin aktual Ramush Haradinaj. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ajo e Britanisë së Madhe në Kosovë u bënë me dije deputetëve të partive opozitare se miratimi I ligjit për themelimin e gjykatës speciale të Kosovës është thelbësor për reputacionin e ardhshëm ndërkombëtar të Kosovës. Pas deklaratave të partive opozitare se do të votojnë kundër themelimit të gjykatës speciale, këto dy ambasada kanë dhënë duke u përgjigjur qartë opozitës se Kosova nuk ka opsion tjetër post themelimit sa më të shpejt të kësaj gjykate. Madje ata kanë bërë me dije se do të flasin me deputetët të opozitës për këtë çështje. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ajo e Britanisë së Madhe në Kosovë u bënë me dije deputetëve të partive opozitare se miratimi I ligjit për themelimin e gjykatës speciale të Kosovës është thelbësor për reputacionin e ardhshëm ndërkombëtar të Kosovës dhe se duhet të kenë parasysh se ky ligj është prioritet për Kosovën. Gjatë aktiviteteve të hetimit të trafikimit me narkotik në Kosovë janë konfiskuar mbi 722 kg marijuan, mbi 9 kg heroin, mbi 21 kg kokain, rreth 7000 bim kanabis sativa, si dhe rreth 6 kg droga të tjera.
Mbi 750 kg drogë shkapur nga policia e Kosovës për gjatë vitit 2014. Njësiti për hetimin e trafikimit me narkotik ka realizuar me 10 operacione, ku ka arritur të gjejë dhe të konfiskoj droga të lloj të ndryshëm. Gjatë aktiviteteve të hetimit të trafikimit me narkotik në Kosovë, janë konfiskuar rreth 723 kg marihuan, mbi 9 kg heroin, mbi 21 kg kokain, 6930 bim kanabis, sativa si dhe rreth 6 kg droga të tjera. Këto të dhëna i kanë dhënë zyrtarët policor pranë drejtorisë për hetimin e drogave. Dy vetura me 11 emigrantë ilegal nga Kosova dhe 3 trafikues janë zënë nga policia gjermane. 7 rritur dhe 4 fëmijë nga Kosova tani ndodhen në qendrën për azil kërkues, ndërsa trafikantët në burg. Policia Gjermane, si raportojnë mediat atje, ishte duke përcjell një veturë me targa hungareze, drejsa gjatë kontrollimit të 3 trafikuesve hungarez në mosh mes 25 dhe 39 vjetësh, ka gjetur edhe 11 persona të tjerë. Pas hetimeve që kreu policia pasi kishte arrestuar trafikuesit, është zbuluar se burrat dhe gratë kosovare, në mosh prej 26 deri në 50 vjet dhe 4 fëmijë në mosh mes 2 dhe 9 vjetësh, kishin ardhur në Hungari nga Republika Çeke e më pas u futën brenda kufive të Gjermanisë. Arrestimi i trafikuesve u krye në bashkëpunim me policisë së trafikut në Bajreuth dhe policisë kriminale të qytetit, drejsa hungarezët që tashmë ndodhen në paraburgim do të gjykohen për trafikim me qenie njerëzore, transmeton Koha.net. 7 kosovarë të rritur ndërkaq do të përgjigjen shkeljeve për hyrje ilegale në vend. Shikosë të nderuar, këto ishin informacionet sa i përket edicionit të lajmeve për sonte, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru pafshim.